kryerët e vallëzimit modern në First Coffee. I kemi mësu hapat bost, i kemi mësu ndrimin e vendeve, edhe i kemi mësu rotullimet. Sot do t'a bëjmë një mësë prej gjitha këtyne, edhe rotullimet, ndrimin e vendeve, edhe hapat bost, do t'i luim me partnerë. Hapi bost ishte këtë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ndrimi vendeve, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, rotullimet ishin këtu, 3, 4, 5, 6, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tash do të mësojmë se si duhet luhet me partnerin me rrotullime. Durt ipen në formën e X-it, në këtë formë. Edhe shkojnë hapi bos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, edhe 4, 5, 6. Në këtë formë funksionojnë durt, edhe njëherë, durt ipen në x, është x, që në këtë formë, dora djatë me dorën e djatë, dora majtë me dorën e majtë. Shkon hapi bazë edhe rotullime, qyshe mësum dje, do t'i mësojmë edhe sot në këtë njëjtën formë vetë se me durë. Shkon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tash, me partnerin durë, duhet me mësu edhe na mu rotullu. Shkone në këtë formë rotullimi, prap durt x, shkone në këtë formë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 3 është dora këtu, edhe 4, 5, 6. Edhe një herë këto të fundit, durt i ben x, rotulluat partnerja spori. Shkojnë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shqyqoni, tash është, 1, 2, dora e majtë ngritet lartë. Edhe, 4, 5, 6. 1, 2, 3, maraka. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, bongo, ora, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 5, 6, 7, guitarra, 3, ora, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, claro, ora, 2, 3, 2, 3,